Ndërkohë, ne do të vijojmë edhe me veprën e tretë. Ashtu sikurse e kishim thënë, nuk do të jetë Artkan një hapësirë vetëm për pikturën, por sigurisht që do të ketë në të skulptur, do të ketë fotografi, do të ketë antikuare që ne do të fusim shumë shpejt në program. Sigurisht kur ishte kur po diskutonim lidhje me fotografin, kishte nga ato që të thonin a mundet që shqiptarët të blejnë fotografi, po patjetër, pse jo, jo vetëm koleksionistët, por edhe njerëzit e tjerë që duan ti kenë ambientet e tyre me një larmishmëri gjithnjësh arti, patjetër që mund të kenë edhe fotografi në koleksionin e tyre. Shumë e bukur ajo që ne sapo prezantuam. Ndërkohë kemi arritur një tjetër gjini, që është skulptura dhe pikërisht artisti Genc Mulliqi. Është kjo kokë e gjatë që ne sapo e kemi vendosur këtu në studio, e cila për hir të së vërtetës sëri shumë mirë, koka e gjatë, kështu e ka quajtur artisti Genc Mulliqi skulpturën e tij me përmasa 35x25x25. Balt e pjekur, glazula dhe okside. Sa i përket artistit Mulliqi, ai ka lindur në vitin 1976, ka ndjekur Akademinë e Arteve në Tiranë, është diplomuar në skulptur, në 1999 ka bërë masterin në një ndër shkollat më të mira të artit, në Wimbledon School of Arts në Britaninë e Madhe. Ai ka ekspozuar punët e tij qoftë në mënyrë individuale, qoftë në ekspozita të përbashkëta në Galerinë Kombëtare të Arteve, por jo vetëm, edhe në Gjermani, Belgjik, Britanitë Madhe, Itali e Gjetk. Gjatë karierës së ti, a i ka përdorur skulptur, piktur, por edhe videoart apo media fotografika. Në skulptur më së shumë ti pra përdor argjile, por edhe bronz, ndërsa pëlqen të pikturoj në vaj. Genc, një njohje personale, në fakt që 14 vjeç më ke thënë që ju dhe Mulliqi jeni miq. Kemi qenë miq klas, do më thënë një farë mënyrë kam dhe konflikt interesi po të flas gjatë për Gencin. Natyrisht unë e vlerësoj shumë si një nga artistët i cili është investuar shumë në përgatitjen e tij, jo thjesht si skulptor, por duke u munduar të hulumtoj shumë gjeni të artit, duke filluar skulptur, piktur, fotografi, video, instalacion. Mos harrojmë që është kuratori një nga ekspozitave të para që u bë si bienale, është bërë atëherë tek fabrika e porcelanit, duhet të ketë qenë vitin 1966. Pra, ai ka sjell të reja, atëherë së oksu nga Anglia, në artin vizual shqiptar. Natyrisht, identifikohet me kokat, gjithë ne i njohim kokat e Gencit. Kokat e Gencit janë ato që identifikojnë. Ku ka bërë eksperimentime nga më ndryshme, duke filluar që duke i lyer me kos, në mënyrë që ato të përfitonin myk i cili pasaj u kthyen një tekstur e veçantë. Mënyra se si ai glazuron vetë veprën është shumë interesante, pasi asnjëherë nuk ka qenë në krimtarin e tij asnjëherë nuk ka qenë agresiv me glazura, domethënë me ngjyrën. Ai ka qenë prerë për mbajtur dhe ka dashur që të ruajë një lloj përqasje bazike në material në marrëdhënie me veprat e tij. Profesor Qeraj, përpara se të kaloj tek ju, më duhet të saktësoj që kjo vepër është nxjerrë në ankant me çmim fillestar 1200 euro. Profesor Qeraj, komenti për ju. Në fakt, kokat e Gencit, si shta dhe më përpara para folësi, kanë qenë tipike të tijet, sidomos këto vitet e fundit. Në fakt, ka kohë që me sa diun nuk i ka i lloj shkëputje, do më thonë sepse po merë ndoshta në base me eksperimentet e tjera, por gjithmonë i kam parë, kur kam patur kontaktin e parë me to, i kam parë gjithmonë si një ripërtritje në skulpturën shqiptare. Për hirë të vërtetës, skulptura krahasuar me gjinit apo drejtimet e tjera artistike, siç është piktura, fotografia, apo instalacioni, video e tjerë, ka pas, her pas herë, ka pas një lloj ritmi jo dhe shumë të shpejt në kuptimin e ripërtritjes apo në kuptimin e ofrimit të diçkaje e cila ka një lloj kohezioni me atë çfarë ndodh në botë apo në Europë me veçanti apo në perëndim. Dhe këto koka, këto skulptura kanë qenë vërtet domethënëse në këtë drejtim. I kam parë gjithmonë si një lloj risie, si një lloj shkëputje, domethënë me një hap të qëndrueshëm dhe të kuruar mirë dhe të ndjeshëm në jo thjesht tek Genci, por tek skulptura shqiptare në tërësi. Eksperimentimi në fakt siç e përmendët është specifik e punës së tij. Se tani nuk e dim se çfarë po kryon Genci në fakt përveç kokave, por diçka është duke krijuar me siguri. Ka bërë një ekspozitë në Londër, ai bëri një instalim të nga 4 koka në një
tub hekuri, duke e vendosur sipër njëra tjetër, duke krijuar një ritëm tetë interesant që dukeshin sikur kishte një lloj dëndësie kokash, por një ditë ato krijon një marrëdhënie direkte. Është edhe zgjatimi i mediumit në fakt, pra nuk mjaftohet vetëm me skulpturën në kuptimin klasik, por e çon te instalacioni. Ai edhe e kthen skulpturën në një objekt funksional. Ai madje disa nga kokat e Gencit janë kthyer te vazo lulesh. Mënyra se si i ka konceptuar hapësirat, po çovim ai funksionon me arti. Ai fillon, ai është e shef më tepër veprën, jo thjesht si një vepër të pasur arti, po se si ajo mund bëhet pjesë interaktive e jetës sonë përditshme. Prandaj edhe kjo mund të jetë shumë mirë një blerje e zgjuar në koleksionin tuaj.